edhe në bazë të sektoreve se ka mund të rrjedh. Çka ndodhi? U shqiruam shumë herët? Është mos disiplina, jo. Mos disiplina. Absolutisht, është mos disiplina, ta quaj edhe më mirë ta them haptas edhe individuale, edhe institucionale, sepse niveli infeksionit në institucionet tona qendrore lokale, në institucionet të cilat janë publike, por edhe në ato private është tregu si qartë që njerëzit nuk janë të kujdesshëm, nuk e bartin masken, grumbullohen pa arsyeshëm, filluan me njëherë edhe në gastronomi edhe në aktivitete private, dasma, ahengje, vërrime, të pame, dhe më thonë, njërë të pa kontroluar të grumbullimit, pas një masë parandaluse, edhe pse mbi këqyra rritë e gjdo dit, inspektoratet tona gjdo dit lëshojnë gjoba, ndëshkime, policia, fatkecisht, dhe më thonë, është kë numër. Edhe pse Kosova, në atë trendin që ne e për cilëm, si pas rekomandimeve dhe protokollet që ka OBSH dhe ECDC, gjelbërt, portokallët dhe të kuqe, ne akoma jemi në limitet e vijës së gjelbërt, dhe më thonë një për kokë të banorit. Por nuk është kjo justifikim cilin... Por jemi duke shkuar në përketësim. Ky dy javor për neve me statistika është i njëjtë, dhe më thonë pamarsisht numrit të cilit edhe ju e treguat që dje dhe sëtë kishim bi 280 rastet me COVID pozitiv, numrit të shërurve është gradalisht rritet, sepse gjdo dy javë përdicohet lista që është të shërurve, kishim edhe një rritet të numrit të shërurve, që është fatimirë edhe për neve edhe për institucionet tona shëndetsore, si do që tjetë gjatë gjithë ditës, se djeshme, të sëdme, të nesme jemi duke punuar që të shohim të ndërmarrim masa, restriksionet të cilat e kufizojnë dhe ne e shohim të domosdoshme që të intervenojmë si domas në Prishtinë dhe rrethin në bazë të numrave të cilat e dim tash se ka po rrjedh infeksioni, cilat edhe që duhet të izolohen edhe të heket mbi ngarkime që ta kemi kujdesin e shtuar. Me një fjalë, duhet të them para jush që nuk mund të lejojmë, pavarësisht trendit e hapjes, nevojës që kemi edhe për lëvizje, edhe për ekonomi, edhe për zhvillim të jetës normale. Mendoj që disa masa tash jemi në analizim e sipër. Çfarë masa është mund të ndërmerrim? Po do të ndërmarrim masa në kufizim, do më thonë në kufizim të grumbullimeve që ne quajmë, nga ajo që ishte gjatë këtyre dy muajve, grumbullim quajmë aktivitet.